Pas disa protestave të përshkallëzuara të artistëve teatrit, operës dhe baletit që kundërshtuan punësimin me kontrata, Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro ka formuluar një shkresë zyrtare drejtuar drejtorit të teatrit Ilir Kerni. Kjo shkresë i vihet në dijeni edhe kryetarit të Sindikatës së Pavarur të Artistëve, Reshat Ibrahimi, organizatorit të protestës. Shkresa përfundimtare, sipas burimeve nga Ministria, vjen pas propozimeve të përfaqësuesve të trupës artistike teatrit operës dhe një grupi pune të ngritur për reformën. Përfundimisht, forma e kontratës fillestare është 3 muaj provë. Pas 3 muajve të provës për artistë të rinj, Ministria e Kulturës e ka propozuar modelin kontraktual me afat 2 vjeçar. Kontratë e rinovueshme për kategoritë dirigjent, regjisor, koncertmaestër, solist, balerin e tjerë. Kjo kontratë vlen edhe për punonjësit ekzistues të teatrit të operës dhe baletit. Kozgjatja e kontratës do të jetë në varësi të rolit dhe pozicionit për të cilin konkurohet. Sipas burimeve nga Ministria e Kulturës, për shkallëzimin e mtejshëm i kontratave nga 3 deri në 5 vjeçare do të jetë individuale. Veçanërisht, artistët e teatrit të operës dhe baletit, kjo reformë e Ministrisë Kulturës i gjen të papërgatitur. Ata janë skeptik dhe insistojnë sërish në protesta, edhe pse kontrata dhe ndryshimi i kozgjatjes së tyre u jep mundësi artistëve të kryejnë lëvizje të brendshme karriere në institucion.